Cinque signore e missioni di Sabasco, me studio di giù Germania, do ti me të trajtes me mësimin e fjalëve të reja, më konkretisht me shpjegimin e kuptimeve dhe memorizimin e fjalëve të reja. Jemi në mësimin e tretë, në pjesën e pestë të këtij mësimi dhe fillimisht, si gjithmonë, do t'ju përshëndesim, mirë se vini sërish në serinë duaj të re, mirëkomë cokli, cu i rëdnojnë zërgjë, dhe me njëherë letë kalëm të kë memorizimi parë për këtë trajtes, edhe gjërë në gjimani që do të ledzohet kështu. Der Fahrradladen, die Fahrradläden. Der Fahrradladen, die Fahrradläden. Jemi këtu me këtë emër, pra si që shikojmë është një emër i përbërë dhe emër fundorit i është emri Der Laden, që do të thotë dyqan. Dhe pjesë e përparme e këtij emri të përbërë është Fahrrad, që do të thotë biçikletë. Dhe në gjermanisht do të përftojmë këtë emër, pra to pjaqin dyqan biçikletash në gjermanisht dhe kjo është forma se si e formojmë të emër. Pra, der Fahrradladen. Tani më e kemi fiksuar faktin që emrat e përbërë marrin në gjermanisht gjinin e emrit fundor të tyre dhe po kështu edhe numri shumës i tyre bëhet. Do më thënë, thjesht me mbetjen e pjesës përparme të këtij emri të përbërë, siç është në njëjës, dhe me sjelljen e emrit fundor në trajtën e shumësit. Më konkretisht në këtë rast, di Fahrrad Läden. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Ja ku jemi me këtë fakt homonim, edhe gjëmë. Das. Das është një homonim. Pra në kuptojmë është një fjalë e cila shkruhet njërit, por ka disa kuptime. Në kuptojmë homonim fjalët e tila, si kurse fjalë e gjuhës Shqipe akrep, është një fjalë tipike, me cilën shpjegohet termi homonimit. Pra, lexohet njërit, por ka kuptime të ndryshme. Dim që fjala akrep ka dy kuptime në Shqip. Njëri kuptim është për një insekt të njohur me të njëjtin emër, pra akrepi, dhe tjetri është për akrepin e orës. Pra, realisht nuk kanë asgjë të përbashkët për nga kuptimi, por shkruhen njëjtë. E njëjta vlen edhe për shumë fjalë të tjera të gjuhës shqipe, dhe më konkretisht në gjuhën gjermane kemi të tillë, le të themi, kategori të fjalës në gjuhën gjermane. Pra, prej këtyre mund të radhisim edhe këtë fjalë, fjalën das. Një nga kuptimet e kësaj fjale është për emri dëftor, ky, kjo, këta, këto, dhe një kuptim tjetër është pikërisht njëja shquese e gjinis asnjanse. Pra, në këtë rast kemi të bëjmë me këtë njëje, me njëje shquese të asnjanësës. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Atëherë jemi me një folje, dhe si që kemi thënë, në këshilohëm nga ekspertët e gjuhës gjermane, që kur të mësojmë folje në gjuhën gjermane, të mësojmë këto katër çështje kryesore. Pas ka jore, mundësisht së bashku me kondrinorin që merë kjo folje, kohën e tashme, kohën e pakryer apo të kryer të thjesht dhe kohën e kryer. Më konkretisht në lidhje me këtë folje, foljen nemën, është folja marrë, dhe ajo, vetë kjo folje, pra marrë, merë në fakt një kondrinor të drejtë, i cili është një sen, pra etvas, diçka, pra marrë, diçka. Përdoret pra kjo folje në sensin e marrjes së diçkaje prej sendeve. Si që shikojmë është një folje që rregull në të tashmen, pra veta e tretë në njëjës kohë tashme, e, nimt, a i, merë. Po kështu është e që rregull, ka një që rregullim, do më thëmë, edhe në kohën e pakryra, po të kryrë të thjesht, e, nam, a i, mori, dhe automatikisht ka edhe pjesoria, e kësaj folje në kohën e kryer ka një çrregullim genomen hap genomen ka marr ai ka marr. Pra, këto janë trajtat kryesore që do të kemi parasysh në lidhje me këtë folje. E dëgjojmë në gjermanisht do të lexohet kështu. Etwas nehmen, nimmt, nahm, hat genommen. Hyn realisht kjo folje tek folje të cilat pësojnë, si që shikojmë pra, tema e kësaj folje është name. Ne shikojmë se ka pësuar pra në kohën e tashme një çrregullim e h-ja ka marrë, do të thotë ka humbur fare dhe ka marrë një im. Pra është një çrregullim i theksuar. Po kështu në të pakryer apo të kryer në thjesht, këtu kemi pra ishte kjo ishte
tema, name, çfarë ka ndodhur, pra ka humbur tema, le të themi, en e rënjës dhe ka marrë një a, nam, dhe po kështu nuk ka marrë mbaresën standarde të kohës së, pa kryeramu të kryer të thjesht që është të e. Dhe gjithashtu e shikojmë që pjesorja, pra, ka marrë në fakt një formë të çrregull genomën, sepse kemi të bëjmë me një folje e cila është e çrregull. Për kaluar tek memorizimi radhës, jemi me këtë emër përbën, le të themi, një ndjenjë, pra ndjenjë me uris, dhe si që kemi marrë, pra këto dy ndjenja, ndjenja uris dhe ndjenja e etjes, që të dyja janë emra që vinë vetëm në numrin njëjës, dhe po këshu janë që të dyja në gjinin mashkullore. Kjo është dea hunga, hunga është uria, kurse për ndjenjën tjetër dea duast, kemi dhënë edhe një varse me more shumë të lezeqme, kemi thënë pra për të fiksuar këtë emët, kësaj ndjenjën, ndjenjës së etjes, kujtojmë qytetin e Durrësit, Durrës, kujtojmë edhe një të në fund dhe nga e do të lidhë në lidhë në faktin që Durrësi është një qytet që ka det, kryesisht në det kur lahemi përfitojmë ndjenjën e etjes për shkak të lodhjes, por edhe ndonjëherë të pirjes së ujit të shëllisht. Dhe po kështu, qyteti Durrësi, Durrësi është i gjinisë mashkullore, një varse në morje të cilën gjithse cilë për nesh është i lirë ta pranohë apo ta refuzohë. Për të kaluar tek memorizimi radhë, dhe dëgjojmë këtë memorizim. Dea hunga. Dea hunga. Diçka që e kemi thënë dhe herë të tjera, që është një rregull që zanoja që ndiqet nga mëse një pashtimore deri në ardhjën e zanores së radhës, është në fakt pra një zanore që do të lexohet shkutazi dhe nuk do të theksohet. Pra shikojmë se si e lexojmë dhe në rastin fjalë, dea hunga, dea hunga. Pra në do shkurtazi dhe nuk seksohet. Kalojmë të memorizimi radhës, pra ku jemi me këtë fjalë tjetër, e kemi asur në trajtesat tona, do më thëmë të natyrave të ndryshme të vetëmi të sutimit dhe gjyës gjemana apo gramatikës të fjalë, apfelsaft, e dhe gjemë në gjemanisht. Dea apfelsaft, di apfelsefte. Sërish pra kemi të bëjmë me një emër të përbërë, që emër fundor të ti ka emërin zaft, sërish tek emërin zaft. Kujdes pra, këtu kemi disa regula shumë interesante. Regulli parë, shikojmë që si kemi thënë që në përgjësi, pra, s-ja do të lexohet z, nëse pasaj vjen një zanore, si rastin e fjalë, apfel, zaft. Po kështu aja, duke qenë se ndiqet nga mëse një bashkëngjitor, do të lexohet shkurtazi, e njëta vlen edhe për an tek apfel, apfel. Por duhet bëjmë kujdes se edhe, domethënë, apfel është një apfel zaft, në fakt është një emër i përbër dhe do të marrë si kurse është rregulli për emër të përbër, gjini gramatikore të emrit fundor zaft. Dhe emri zaft është i gjinisë mashkullore gramatikore. Dhe këtu, përsa i përket shumësit, ky emër i përket kategorisë emrave të mashkullores, që e bëjnë kryesisht, do më thënë, të cilat janë emrat që sëmbarojnë me e, dhe e bëjnë kryesisht shumësin duke marrë një e. Por, duke qënë se është një emër që ka në letemi përmbajtjen e ti, ky emër një shkrojnë që kemi rëndakorët, i quajmë zanore të rrumbulla kosura, pra kemi bërë këtë varse memorie, ku me zanore të rrumbulla kosura në kuptojmë an, on dhe un, në përgjithësi zanore të rrumbulla kosura, kur dalin këto letemi emra në numër shumës, marin metafoni, pra marin dy pika, dhe prandaj do të bëhet shumësi i zaft, zeft, zeft, dhe pasaj vlen ajo që thamë më herë që edhe në shumës, pra ky emri përbërë, do të ruaj pjesën e përparme të ti dhe do të marrë në pjesën e emrit fundor të ti shumësin e emrit fundor dhe do të formohet në këtë formë shumësi i këti emrit të përbërë, pra dea apfel zaft, di apfel zeft. Kalojmë tek memorizimi radhës.
Ja, ku jemi me këtë emër. E dëgjojmë gjithmonë do të lexohet kështu. Der Kühlschrank, die Kühlschränke. Edhe ky emër realisht është një emër i përbërë. Për këtë emër të përbërë vlen të theksojmë faktin që jo domosdoshmërisht emrat e përbërë përbëhen nga dy ose më shumë emra, por ka raste, sikurse rasti këtu, që mund të përbëhet përveç se nga emri i përbërë edhe nga një mbiemër. Këtu në këtë rast kemi emrin e përbërë Schrank, që do të thotë dollap, der Schrank. Dhe kemi edhe mbi emrin kyl, që do të thotë i ftohtë. I ftohtë, pra dollapi i ftohtë, nëse do ta përkthejmë fjalë për fjalë, kurse përkthimi i mirë fjalë është frigoriferi. Dhe vlen për këtë emër të përbërë, ajo që kemi thënë gjithmonë për emrat e përbërë, pra është një rregull që marrin gjinin e emrit fundor të tyre, në këtë rast të emrit Schrank, der Kühlschrank, dhe po kështu marrin shumësin e tyre duke ruajtur pra këtë rregull që pjesa e përparme ngjelet e pandryshuar, pra nuk kuptojmë pjesën përparme, pjesën përpara emrit fundor, kurse emri fundor do të marrë trajtën e shumësit të këtij emri dhe kështu do të përfitojmë edhe numrin shumës të këtij emri të përbërë. Le ta dëgjojmë edhe një herë në gjermanisht. Der Kühlschrank, die Kühlschränke. Këtu gjithashtu të kemi parasysh rregullin interesant të zanorëve, pra pavarësisht se është një zanore që ka marrë dy pika, pra metafoni, sërish konsiderohet prej zanorëve. Pra përveç zanorëve të rregullta, gjermanishtja ka edhe tre zanore të cilat janë konkretisht tre zanore të rrumbulla kosura të cilat marrin dy pika si për marrin metafoni, që janë në konkretisht aja me dy pika, lexohet e, një e më lartë se sa eja, normal që tenton të shkonë drejt as, është oja, e cila merr dy pika dhe lexohet në këtë rast ë, dhe është uja që merr dy pika dhe lexohet y. Dhe rregulli tjetër që çdo zanore, nëse vjen pas saj shkronja ë, atëherë kjo shkronjë do të le të themi ndikoj në zgjatjen e kësaj zanorie paksa dhe theksimin e saj. Pra themi der Kühlschrank. Dhe domethënë do të ruaj këtë le të themi formë edhe në numrin shumë siç tha. Do të kalojmë tek memorizimi i radhës. Atëherë jemi sërish me një folje. Folja Canon, shikojmë pra, do të lexohet e a shkurtazi, sepse ndiqet nga 2, bashkëtingëllorë në këtë rast nga 2 në, dhe prandaj do të lexohet zanoria shkurtazi, Canon. Canon në kuptimi bazë i kësaj fjale është një. Dhe këtu në këtë rast kemi marrë, përveç paskajorës, Canon, pra për të njohur, kemi marrë faktin se kjo folje merë kundrinor të drejt, edhe nga sender e të vas, por edhe nga personat, nga njerëzit jemandën, pra e merë kjo folje kundrinorin e drejt të dy kategorive, pra edhe të senderve edhe të personave. Dhe e shikojmë gjithashtu që në kohën e tashme është e rregull kent, pra tema e kësaj folje do të marrë mbaresën standarde që marrin në foljet e rregullta në detën e tretë të numrit njësë kohë tashme, por në kohën e pa kryer apo të kryer të thjesht, ka një çrregullim, ka një shndërim të e-s së rënjes apo së temës në a, kant. Dhe kjo mjafton që kjo folje të konsiderohet tani më folje çrregull, gjë e cila do të reflektohet edhe tek paskajore e saj, që nuk do të jetë ke kent, por do të jetë e çrregullt, pra do të jetë ge kant. Kjo është për sa i përket kësaj folje, dëgjoj. Jemanden etwas kennen, kennt, kannte, hat gekannt. Pra, do shtë nëndimon fakti që të mbajmë mënë që kjo folje do të ketë një qërgullim të tjetërsimit të es së temës. Në fakt, tu është paskajore dhe kjo është kompletisht temë në këse folje. Do të qërgullohet, do me thëmë kjo e temës së foljes në koni pa kryrë dhe të kryrë të thjeshtë në a, dhe po kështu edhe në pjesore, cila nëse do të kishte qenë rregull do të ishte ge kent. Por ka pasur si shtam pra ç'rregulli, fal faktit se kjo folje për shkakun sepse në të pakur apo të kryer në thjesht
Shte çregullt atëherë, konsiderohen nga foljet e çregullta edhe pjesoria do ta vuaj këtë pasojë pra përsa i përket probimit të kohës së kryer që siç e dim, formohet nga folja ndihmëse dhe nga pjesoria. Do të kalojmë tek memorizimi i radhës. Ja ku kemi një tjetër fjalë, fjala bide, bide, kujdes, pra këtu në këtë rast eja ndihmon zgjatjes së is, pra kemi të bëjmë në diftongun, dy zanoshin, je, që lexohet si një rokje vetme, bide, dhe si që kemi thënë përgjësisht i eja, do të lexohet i e gjatë me raste shumë të rralla përjashtuese, si kurse për shembull tek familjen, familjen i eja do të lexohet sërisht i e, ama në përgjësi do të lexohet i e gjatë, vide, vide, pra eja do të humbas dhe vetëm thjesht do të shkruhet dhe ija do të zgjatet paksa dhe do të theksohet vide. Kuptimi i kësaj fjale që përbën në vetë një ndaj folje është sërish vide. Dhe normalisht në bashkëpunim me të tjera ndaj folje apo fjale të tjera do të ketë edhe kuptime të tjera. Si për shembull imë vide që do të thotë sërish apo përsëri e të tjera me radhë. Kalojmë tek edhe gjëmet një herë në gjëmet vida. Vida, vida. Dhe kalojmë tek memorizimi i radhës, kemi këtë fjali, dhe qojmë. Wollen wir uns nicht duzen? Është një fjali tipike, ku, si që shikojmë pra, do të përdoret folja vole, vole, në fakt, vole, është ndjekur nga dy lë, prandaj nga dy përstikullore në tregon, kjo është një lepëtemi shenjë që do të alizojmë shkurta zikë të zanore, volen, dhe për pas vje, që është krye fjale, pra vje, volen, në këtë rast kemi formuar lepëtemi fjalin pyetëse të quajtur janë në hajmë frage, volen, vje, pra volen një nga praktime do tjetë dëshirojmë ne, volen, në kuptimin dëshiroj, në kuptimin duam, vin, dhe thot duam, duam ne, dhe pastaj ka ardhur këtu edhe, dhe temi parengjë vetë vetor, pra duam ne, në vetën tonë, si të thuash, pra ne vetë, nga vetë vetëja jonë, nicht, nuk, pra si të thuash, ne në Shqipë dhe temi nuk, po duam ne, ducën, ducën, pra ducën, në zgjatët uja, ducën, ducën, kjo folje, përdoret kur ne flasim me du, pra me ti. Pra në gjermanisht ka një folje kur don të thuash flet me ti, themi duzen. Duzen. Pra shikojmë realisht është fillimi i kësaj folje me përemrin du, pra ti. Pastaj është pjesa tjetër duzen. Që tema e kësaj folje është duz, duz. Dhe kjo është shpreha që ne themi kur mendojmë se nuk ka asgjë të keqe që me palën tjetër pra të flasim me ti dhe por ende duam një leje dhe themi dhe prandaj e pyesim tjetër dhe i drejtohemi me këtë formë. Pra ne kemi marrë realisht e kemi shpjeguar edhe në rregullat gramatikore se në gjermanisht kur mund të flasim ose jo me ti, pra në formatin familjar apo jo zyrtar dhe në këto raste nëse personi do më thonë donë të tregohet akoma më i edukuar pra pasi ka nuhatur se është kretë në regullë flas me ti e thotë edhe këtë fjali pra merë një leje përfundimtare si të është vullos faktin që aji është komplet në regullë flas me ti duke i thënë këtë fjali pra volen dhe ons nicht duzen a nuk po duam ne të flasim me ti, ose si që është për ty e këtu fare thjesht, mund të themi edhe me këtë formulim, a nuk flasim me ti. Kalojmë tek memorizimi i radhës. E dhe gjojmë. Das Eis. Das Eis. Pra, kemi të bëjmë me emrin në akull, ku këtu një nga kuptimet është kub akulli, pra një kube në akull, i cili është në formën e kubikëve të vegjë, dhe kemi thënë që fjala eis është e gjinis asnjëse gramatikore. Dhe e shohim këtu në fakt shpeshherë është një lloj treguesi që kur vjen vetëm në njerëz një fjalë, a tregon pra se kjo fjalë nuk merr shumës, pra
fjala das Eis, fitim kub akulli, por edhe aku nuk merr shumës, por ka edhe një tjetër kuptim që e kemi thënë, pra ka kuptimin akullore, akullore. Dhe është një emër e gjinisë asnjëse dhe në fakt i shkon këtij emri, pra në varësi memorie mund të jetë fakti që i shkon këtij emri të jetë i gjinisë asnjëse, por është edhe fakti tjetër që edhe emri uj, pra nga i cili formohet dhe akulli, është i gjinisë asnjëse gramatikore das Wasser. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Në fakt kemi konsumuar të 10 memorizimet tona dhe tani jemi në momentin tjetër shumë interesant, pra në skalitjen e memorizimit. Së pari kemi këtë trajt shumë interesante që nga ndihmon që të forcojmë dhe skalitjen memorizimin ton. Kemi emrin në gjuhën shqipe dhe pastaj kemi këtë pasiv shkronjës të shkrekuta brenda të cilit vjen edhe emri në variantin e memorizimit të gjuhës gjermane. Dhe në rastin e uris, uri është kjo ndjenjë që kemi thënë është gjinisë maskullore, dhe unë. Dhe nuk merr numër shumës, është në fakt një emër që vjen vetëm në njëjës. Kalojmë tek memorizimi radhës. Marr diçka, pra kemi foljen nehmen dhe thamë që merr kundrinor të drejtë prej sendeve etwas nehmen. Dhe është një folje e çrregullt në të tashmen nimt, pa kryer dhe kryer në thjeshtërisht është e çrregullt nam. Dhe po kështu pjesorën e ka të çrregull të të kryerës hat genomen, por si që shikojmë pra, kujdes tek genomen, oja do të ledohet e shkurtër, sepse mi qenë nga dyma, hat genomen. Për të kaluar tek memorizimi radhës, një shquese asnjëse, pra është homonimi das, në këtë masimi dhe është pak sa duhet kemi në sy të stërvitur për ta gjetur këtë një që përbërshka nga jaku është konkretisht das, dhe kjo është në fakt edhe qëllimi i kësaj trajte skalitjet e memorjes, që gjatë kohës që ne tentojmë të gjemë memorizimin tonë, kjo ndimon që të skalitet në mendje, sepse gjatë gjithë se kohë gjendet kjo dhe temi trajt memorizimi në mendjen apo në memorien tonë. Das, pra, kalohim tek memorizimi radhës. Frigorifer, një emër i përbërë, tam gjinis maskullore, dhe kyl, shank, dhe shumë si di kyl, shank. Nuk është nevoja, pra, që ti ripërsërisim ato që kemi thënë për këtë emër. Kalohim tek memorizimi radhës. Sërisht kemi të bëjmë një ndaj folje vide, kujdes pra do të zohet një gjatë vide. Kalojmë tek memorizimin radhës, lëng molle, sërisht një emër i përbër, një gjinis maskullore dhe apfel, zaft, do të zohet shkurtazi, dhe shumë si zefte. Pra këtu le cilin dërmën dhe ato që farë thamë, kur shpjeguam kuptimin dhe trajten në memorizuese për këtë emër. Kalojmë tek memorizimi radhës, dyqan, bicikletash, sërish një emër i përbër, i gjinis maskullore, dhe fahat, ladën, dhe emri në shumën di fahat, lejden. Kjo pra është edhe konkretisht memorizimi për katës për këtë emër në gjermanisht. Kalojmë tek memorizimi radhës, njo, dikë, a, diçka. Pra kemi foljen në kenën dhe merka edhe kundrinorin e drejt person i evandën, por me edhe kundrinorin e drejt e dvas kenën. Dhe kemi rëmë dakord për një regull, pra që kur merë dhe temi në trajten se si do të nëshkruen këtë në ushtrimet tonë të memorizimit, që do të vi fillimisht dhe temi kundrinori që përbën personin, pastaj duke qenë se i merr të dy kundrinorë do të ndajmë mes tyre me këtë vijës të tjerët, pastaj do të vi kundrinori që përbën sendin dhe pastaj do të vi trajtat e tjera, pra paskajoja, kenën. Pam që është një folje rregull në të tashmen e çrregullt në të pakrynat të kryenatisht dhe sërisht vion çrregullimi deri në pjesorin kësaj folje. Hat gekannt. Kalojmë tek memorizimi radhës, akull, tam që ka vetëm një numër, pra numërin e njëjës,
Das Eis, të thamë që merë këtë nyje, nyje me emrave të pashquarës, dhe po kështu me të njëjtin emërtim do gjejmë dhe emrin akullore, das Eis. Pra edhe akull edhe akullore. A nuk flasim me ti me shpreje standarde që e përdorim, kur duam të flasim me ti, dhe në volja, vi uns nicht duzen, duzen, në fakt, zjarët uja, wollen wir uns nicht duzen? Dhe kjo është në fakt një trajtë se si ne i formojmë foljet e trajtës vetëvetores. Pra sjellim këtu edhe për emrin vetëvetor. Që për emrin vetëvetor wir korrespondon me për emrin vetëvetor uns. Pra kemi të bëjmë një folje vetëvetore, siç e dimë ne të japim një shembull me shqip. Pra kur për shembull folja laj, vetëvetori është lahem. Pra ose laj vetën, ose lahen prej dikujt, por më konkretisht me vetëvetore nuk kuptohet laj vetën. Pra këtu nuk kuptohet, a nuk po duam me në vetët tonë që nicht duzen, a nuk po duam me që të flasim, të drejtohemi njëri tjetrit me ti. Kalojmë tek memorizimi radhës. Kjo është kjo trajt, edhe kjo është shumë interesante, kemi dy kolona në krahun e djathtë. Kemi kolonën në gjermanisht që është statike, palëvishme dhe në krahun e majt kemi kolonën e etiketës dhe shqipës që duhet vinë për bri se cilës përkatëse në gjermanisht. Tërë se pari kemi sërisht, kemi thënë që përgjigjet sërisht vide, pra është një ndaj folje, frigorifer, der Kühlschrank, die Kühlschränke, uri, der Hunger, a nuk flasin me ti, wollen wir uns nicht duzen? Kube akulli das Eis. Kalojmë tek vimësia e kësaj trajte memorizuese. Dyqan, bicikletash. Pra, kemi pikërisht korespondencën memorizimit në gjermanisht der Fahrradladen, i Fahrradläden. Një dikë a diçka, në folim pra kennen, trajta e plotë saj jemanden etwas kennen, kent, kante, at gekant. Një është gjuhëse asë njënëse das, marë diçka etwas nehmen, nimmt, nahm, hat genomen, këtës pra genomen, shkurta zi. Lëngmolle, der Apfelsaft, die Apfelsäfte, Säfte, shkurta zi, sepse në diqet nga dy, në pashtimore, Säfte. Kalojmë tek trajta e radhës, një trajt shumë interesante që nga ndihmon për të skalitur në tutje memorizimin e këtyre e temi fjallëve dhe shprejeve në gjermanisht nga Shqipja. Kemi pra kubakulli, thamë, është një emër i njësit, das Eis, në gjimin asnace. Kalojmë tek memorizimin e radhës, frigorifer, emër për bërë, der, der, U, pra, kujdes, U me dy, pika, kyl, pastaj është emri, shkank, emri fundon, me cili emer, pikërisht gjinin në maskullore, dhe shumë si kyl, shkenkë, shkenkë, di kyl, shkenkë. Kalëm tek memorizimi radhës, uri, gjerë në njës, dhe, hungë, der Hunger. Ndoshta këtu për të mbajtur mend në temë shumësin, na ndihmon edhe fakti që mbarse memorin na thotë që emrat e që mbarojnë me erë në fund janë të shumësit, janë në fakt të gjinisë maskullore, por këtu do të kemi parasysh që ky emër është një emër i ndjenjes dhe ky dhe bashkë me të edhe emri tjetër etje dhe duest nuk marrin absolutisht shumës, por vinë vetëm në numër njës, dhe hungë. Lëngmolle, sërrisht është një emër i gjinisë maskullore, apfel, zaft, zaft, shkurta zi, pra, di, apfel, do të ruaj, pra njësim për emën e parë, apfel, dhe do të marrë shumësin e emër të fundor, zeftë. Die Apfelsäfte. Kalojmë tek memorizimi radhës,
Nyeshqyuse asnjase është pikërisht fjala ponia das, që është një homonim që kemi thënë vjen gjithashtu edhe me një kuptim tjetër për emrin dëftor, ky, kjo, këta, këto. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Jemi me këtë folje, folja nema, dhe kjo folje merr kundrinor të drejt, një send e të vas, pastaj është folja ne, më, dhe kjo folje është e qregullt, nimt, nimt, në të tashmën, në të pakryrën, po kështu është e qregullt, nam, dhe është gjithashtu edhe pjesore në saj, e qregullt hat, ge, nomen, ge, nomen. Kalojmë tek memorizimin radhës, kemi këtë emër të gjinisë mashkullore, dhe fa, rad, kujdes, njëra rë është e fat, dhe rëja tjetër e rad, pra fa, që është të të temi një emërzim foljohor për rrugën, rrugëtimi, rad, rota, rota e rrugës, pra që në fakt është emërzimi biciketës në të formë fa, rad, dhe pasaj kemi emërin dyqan, ladën, pra dyqanin bicikletash, dhe shumësi që bëhet di, fa, rad, dhe shumësi i emërit fundor, le, dëm. Dhe fa, rad, ladën, dhe fa, rad, le, dëm. A nuk flasim me ti, volëm, vje, uns, nicht, du, zëm. E pasaj pik pyetja në fund, volëm, vje, uns, nicht, duzen. Kalojmë tek memorizimi radhës njohë dikë apo diçka, pra kemi folën kennen që i merë ka të dy këto të temi kundrinor, që të dy kundrinor të drejt, atëherë kundrinor i parë je mandën, pasaj do të vi viza ansore, pra që shkruhet në trajt të një viza ansore. Ja, ku është edhe viza ansore, jemandën, pastaj, etwas, pastaj do të vi folja, njo, që është pikërisht folja kennen, është kent e regullt në të tashme, ama është e që regullt në të pakërën, për të kërën e thjesht kant, dhe pastaj është sërrisht e që regullt në pjesorën e të atë kant, ku kemi këto jemandën, etwas, kennen, kent, kant, hat, gekant. Jo, rrë këtu, normalisht, në vëtë në kujtohet. Hat, gekant, kalojnë të kënë memorizimi i radhës. Kemi këtë ndaj folje, vide, kujdes pra, ja, zjatët me en, vide. Dhe do të kalojmë tek trajta më interesante e skalitës memorizimit, ku kemi vetëm variantin që duham memorizojmë në Shqip dhe duhet asilin nga memoria jonë variantin e gjermanishtes, duke mos pasur asë një ndihmë tjetër përveç se memorie son. Atëherë, i memën e parë uri, der Hunger, der Hunger, jem vetëm në numërin njërës. Kalojmë tek memorizimit radhë një jeshquese, das, kalojmë tek memorizimi tjetër, lëngë mode, është i mashkullorës dere, a, fëll, zaft, zaft, dhe shumësi di, apfëll, zeft, zeftë, di apfëll, zeftë. Kalojmë tek memorizimi radhë, njo, dikë, diçka, pra, kenën është folja që mërë të dy kundrinorët edhe persona jemandën, jemandën, pastaj dahet me kombinojnë tjetër etwas, pastaj folja kennen, pastaj që në të tashmen është e regullt, është e që regullt në të pakryrën për të kryrën e thjesht dhe hat nge kanë sërisht pjesoria është e që regullt. Këtu dhe që ka hat nge kant, hat nge kant. Për të kaluar tek memorizimi i radhës, marr diçka, pra ka kundrinorin etwas, pastaj është folja nehme. Kjo folje është e qregullt në të tashmen, nimt, po kështu është e qregullt edhe në pakryen apo të kryen e thjesht nam, dhe është e qregullt edhe pjesore e saj hat,
genommen, hat genommen. Kalon tek në mërgjimi radhës, kremër i përbërë gjinës mashkullore dhe farad. Pasaj ladën dhe shumësi dhe farad ledën. Kalon tek në mërgjimi radhës, këndaj forje vide. Kalon tek në mërgjimi radhës, das eis. Kalon tek në mërgjimi radhës, kremër i përbërë dhe kühl, Schrank, das schumpft sie, der kühl, Schränke, Schränke. Kalon, Tek, Nummer 7, alles, Anuklassin, Metti, wollen wir uns nicht duzen, was sei, ich würde ja, wollen wir uns nicht duzen, du, Ivička uns duet, edhe një së, uns ich duce. Kemi mbritur këshu shikues i nderuar në fundin e kësaj trajtese. Shpresojmë që të këtë qenë e dobishme dhe në fund, si gjithmonë, do t'ju përshëndesim. Minuta kofshim herën tjetër, bistum nesër, maj.